Vende pakao, se kemi gjëra për të folur. Vende pakao. Vende pakao, vende pakao. Je ishte ja pak tu sot shkoni pak atje. Ah, shumë bravo. Vende pakao. Tek al tuo posto, po. Se më shikosi dalim bukur kremi këtu. E po na bëj foto. Po na u foto për Instagram, u sa bukur. E. Paguat si në përdasma, si në përdasma. Si në për gjuar, gjuar. Me gjuar, si gjuar. Si gjuar. Po na filmojmë. Ai ça kemi. Ça do thonë djali ekranin mbrapa? Bieri me lef sa godos fotografi. Dëm ke kota në tematikën sot avazi, çfarë ka? Atëre. Çfarë ka pjatë dytë? Ju thosh sot avazi ju thosh. Sot pjatë dytë kemi mësuesin ton të klasës së parë. Mësuesi ka qenë gatuar mësuesin e klasës. Jo, jo, një sekond, një sekond. Dua të kujtoj me shumë madhe nostalgji mësuesin tim të klasës së parë, Dituri Gjoni. I dua e dashur fisnike. E kam në memorin tim mësuesin ditën e parë, klasën e parë. Unë kam takuar. Ëh? I putha dorën. Ti ajo që ke rrahur sa i mirë. Jo, nuk sinqerisht nuk më ka rrahur. Pakt deri në klasë të 3, 4 nuk më ka rrahur. Po ka i arsye për flokët, mos ka shkulur nga flokët. Jo, më pas. Më pas për të themër të ajo e 5 vjeçares, kush ajo e klasës 5? Po, po, kam pasur një drejtor ta kam thënë. Dy... Arriu, Arriu. Ai që e ka Osman Arriu Kodrat. Ashim Faqi. Albanian Bear. Ashim Faqi, jo, Ashim Faqi, më falë. Ashim Faqi. Ashim Arriu, futi në bjemri. Orso. Cani, cani, bukur, atere. Orso Bruno. Në faktë, u rritëm, unë e kolegu im, ashtu me drum, po, jo, të drejt, të drejt ama. Të rrahur, po të drejt. Edhe, në mendje këngën, vajzat nuk e dini se e kanë pasë sazhun e herë, ja. Kënduar, po, ja. Të rrojë mësuesi i parë. Më kjo, që... Apo sa rrojët, po. Sa rrojët mësuesi i parë. Më më stove, apë zëve. Bukur. Më ke rrahur, më njës drejt dhe darkë. Sa nuk mbajmën, asgjë. Nese, jo, për te idealizmi të viteve, kohës në cilën jetuam. Po, po, mos rriftem tuaj. Mësuesi i klasës parë ishte shumë i mirë, ishte shumë i bukur. Ruan të kujtime, u bën një këngë, ka plot që ndoshta se mbajnë mend. Ne bëjmë shaka mos nuk në kësaj kanë ka rrahur. Sot dua të tregoj historinë të dhimbshme, të trisht, të një klase komplet. Është në shkollën në Skënder Luarasi. Stop, një sekond. Është jo historia një nxënci, është një klasë komplet. Një klasë e cila ndihet çdo ditë e frustruar, çdo ditë e dhunuar verbalisht dhe fizikisht. Godet mësuesja Fatime Vata. Godet, shan, ofendon. Janë 4 ditë regjistrimi, po cilat i mlodhëm me kolegu, me gjithë stafin, pa. Në një minutë gjysë, që të mos asë mos e agravojmë situatën. Nuk e jemi ndotë se do binte poshtë imazhi për shpëtoni ushtarin Rajan, komplet si film. Normal. Mjafton në këto pak, në këto copsa të 4 ditë për kuptuar se si sillet mësuesja me një fëmijë të klasës parë. Ping ti, tënk ne, dënga ne. Klasë parë fillore, unë nuk e di. Fillore, klasë parë fillore. Ka fëmijë që dëgjohet, më thënë që mundohet të këndojnë në nënzë, që të mos dëgjojnë dhunën që ushtrohet verbalisht në krahun tjetër. Fjalori është tet absurd, shushk, plag, qelcir. Po ti çfarë don? Partizani ku po shkon te kalabusha. Unë përveç se dua të ndihmoj prindrit të cilët janë ankuar, fëmijët të cilët ankohen për mësuesin që nuk shkojnë dot në shkollë ose në atë klasë, më saktë, sepse mësuesja i dhunon, dua të bëj thirrje dhe pse jo, shumë dashamirë se Ministria e Arsimit ti hedhi syt nga ky rast. Ndoshta mësuesja ka nevojë për pak qetësi ose një pension parakohshëm, ose të kalojë në drejtorinë e shkollës. Mos merr më me fëmijët ka së parë. Ekspertojnë në Korenë e Veriut, bëni edhe një shkëmbim në shtetet. Lidhni pak me vëmendje këto pamje. Zgjoj se do bëj mësim. Ky është libri juaj i parë dhe quhet Abetare. A, B, ta, re. Kjo është shkronja A. A! Sa të reshin hapi, sa të reshin qimi. Me këngë më hapi. Shpejt, boj. Shpejt, isha për të pulë, mërë do, të të pulë. Kanë. Mos flas për të pulë. Kanë. Alma. Kjo është shkronja më e madhe shtypi. Kjo është shkronja më e vogële. Mi, sa nuk i ka, Leona? Që më ka më i qishe? Ullu t'i...
kabe! Një mujtë të thotë, buja, pojnë ma shpejt. Para orë me dzirë i fjallë. Hadi lejtë, buj. Pse? Ule shumë la pasanje, shumë këpi i pa edu ka. Katastrofë kisha të eskisha ma shumë se. Ma shumë se, për ke lakër ma të gjatë. Allah pa e qësë të në majë. Hija qese ti më idiota, hija qese, mos bëmë të kapë, që ti më lasë për e. Baba, më do gjithë letore të qante në libra dhe të krejtë. A do më jetë një mamë letore të reja? Po, Gjon. Ma... makina. Që me e ma libre, që me e gris libre, që i gris libre? Që me e ke gris libre, një ke po për zotë të zotë? Që me e ke libre, që të me i vajzë? Që shkje, moj? Mos pas jëmë nese këtë. Që si e ke gris libre, që si... Shive fletën e libre, që si e ke po? Pisës, djetur, pësë djetë. Hapim faqën njëse. Gadi, filloj. Ku jema, si ka hu filli, si ka hu filli. Shtë uaj pas që gjela, për në kam kall. Zatër në manë. Shka ma e shushu i ka dëreshit për ditë shokë. Unë... Ku ishte kjo shkolla? Na, Skënder Luarasi. Që i ku zëri? Në po që kje? Ku ishte kjo shkolla? Ati e një shkollë. Sinjërisht, unë... Boni të filloni nga fillimi ati e shkollë? Po, bajta duhet të shkën shkollë pa tjetër. Vini të drejta, të drejton kjo mësusja dhe me shasit këtë skumë. Po. E cingomat, skic. E i thotë, i thëjmë vajza, përshëm, mësuzet t'iki pak në banjë, për ikë me i shuj shuj në drejqi, ikë me i se dhe sot ike, ike në banjë. Shka me i shuj shuj në drejqi, për dit kërkon me shku në banjë. Pa. Po sa herë duhet me shku me i shuj. Jënë mujmë i nosi nga milja, jënë 20 dit. Ma, e ma i fmijët, po. Nuk lejo që i fmijët shkojnë për dit në banjë. Sigurisht, jo. Jënë mua. Sigurisht, jo. Ka një në shërë, në për shkolla, etjere, etjere. Do vazhdoj përsëri nesër për të ngritur urdhë qekje. I dashur kolegë, vura re që aty po të shkoje me liber pak grisur, haje dru. Po. Po të rije drejnë bank, haje dru. Po doje të shkoje në banjo, haje dru. Po. Për qëfar nuk haje dru në këtë klasën? Aty nuk ha dru vetëm kur jenë shpitate me prindrit. Vetëm atëherë nuk ha dru dhe nuk shash. Aty vjetë pas bitë, mësusja thotë, më falë, vëma fëmijës, ku është por, sinjërisht, apelin e kam shumë fortë. Duhet pa tjetër të jetë sytë nga kjo rast. Personalisht, flasë si qytetarë, si prindi një fmije, në që se fmija im do t'ishte pjesë e gjithë kësaj dhune verbale, psikologjike të të mërshme, do të reagoja shumë ashë për sot, pasit që koja këto pami. Unë nuk duhet jem ose demoniak në të pjesë, do të them këtyre prindëve që qoni e bëni, por institucionet adekuate duhet të reagojnë pa tjetër. Për mua, si prind, në qofë që të kisha fëmijën atje, kjo mësuse nuk duhet shkeni mo në atë klasë. Le t'jabi mësim këtë klasat e tejtë atë bëjtë që dojë, po në klasat e para jo. Si që do zakoni, kjo mësuse i merë nga klasa a pari që ndi një klasë 5. Po. Fati modh që e kapëm këtë klasa a parë. Ta mon fati modh, ta mon fati modh, Gjako. Nese, për te fjallëve tona se... Po këto fëmijët nuk ikë një nga shkolla me hekura i kanë dritaret? Unë kam arritur, sigurishë për privacy nuk do t'i të regoj kur, për kam arritur të flasë me disa nga prindit që kanë fëmijët në të klasë. Realisht duan të ruajnë privacy në tyre dhe po këtë jam e autorizuar të them se ma kanë kërkuar, realisht këta fëmi ankohen në përshpitë të tyre për dhunën e madhe psikologjike, e lem këtë fizikën që mund të ushtroj, ka një dhunë të madhe psikologjike, një dhunë të madhe verbale që shkakton dëme, dhe për këtë arsye është intervista e Denata Toqës, cila shpjegon qartë të pasër, t'i lem në fjale se është të vesh kashtë mbi tjegula, ndijeni pak Denatën. Përshëndetje zonja Toqe, si ndikon dhuna fizike dhe verbale tek fëmijët? Është diçka jashtë rrjedhës edukimit të fëmijës. Madje është dhe diçka që pa diskutim shkakton traumë tek fëmija. Traumë e cila nuk është fatkesisht e fatshkurtër, është një traumë që zgjat përgjat jetës dhe formimit të fëmijës. Sidomos kur fëmijët janë në moshë të vogël, ku janë dhe formimet më kryesore të karakterit dhe të personalitetit të tyre.
fëmia është idealist, fëmia kërkon që të mund të marri shpresën për të jetuar, bukurinë për të jetuar të kësaj jete. Kjo e bën që të jetë i fortë dhe kjo e bën që ta shikojë botën me optimizëm. Fëmia fillon dhe shikon botën me negativizëm dhe fillon dhe mendon që kjo botë nuk e meriton atë, sepse bota e kundërshton. Dhe në këtë rast kur bota është kaq e afërt me faktorët socializues që janë prindrit, që janë edukatorët, që janë njerëzit kujdestarët, që janë më të afërt të fëmijës, kur ata e refuzojnë, kur ata nuk e duan, fëmia ndihet i refuzuar dhe mendon se nuk e meriton dashurinë që ka. Nëse kjo dhunë ndodh në vitet e para të shkollës, trauma më e madhe është që fëmia humbet zellin për të punuar, pasi studiues dhe psikolog të që kanë diskutuar mbi arritjet sociale të fëmijës, tregojnë që vitet e para të jetës shkollore dhe të jetës së edukimit të fëmijës shoqërohen me atë që ose fëmia fiton aftësinë për dashurinë, për punën dhe motivimin nga rezultati që merr, nga arritjet që ka, ose fëmia fillon dhe priret dhe të komplekseve të inferioritetit, pra që nuk ja arrin do t'ja dali. Dhe kur ne ja tregojmë, ne si adult, faktorët socializues ja tregojnë këtë gjë me dhunë, fizike apo verbale, atëherë fëmia fillon beson këtë gjë. Kjo është patologjia që do mbarti me vete deri në vitet e fundit të jetës, nëse kjo nuk trajtohet dhe nuk rehabilitohet. Jo, e kam sigurisht ministrisë arsimit. Po. Kjo mësuese me gjithë këtë potencial, po. Mos ta çoj dëm. Ka forca Renea, Marinca, Gjona, ti çoj të bëjmë sim diku tjetër. Po, sigurisht më nëse. Se kjo të vi kanë rresh batalioni special të Renea. Çaj ke këta ti? Jo, pse ke këtë si Mari Plak? Kush kanë me këtë libër? Ne më të zaft joja aty atje. Po, kujti. Çfarë kanë me këtë libër? Po të marr drejtë, të marr, po të çel sir drejtë, po. Më shuj më 400 pom pa shpejt. Nuk e di. Unë, okay. Po dua ta transmetoj edhe një herë. Ndoshta, sepse dikush ka qenë duke larë pjatat nga ato persona që duhet ta shohin, jo prindërit e interesuar. Dikush që nesër ose duhet bëj një reagim, ndoshta për një herë, tash i pas emisionit, po e transmetoj edhe një herë. Me shumë dhimbje, në fakt realisht me shumë dhimbje. Nuk është se unë u përpoqëm shumë që arritëm të regjistrojmë 4 ditë atje për të vërtetuar që mësuesja nuk ishte, më thënë, rast sporadik dhunës vetëm tek një fëmijë, një goditje në kokë apo në fytyrë ku diun çfarë tjetër apo ofendimit. Kishte sistematike. Ndiqeni edhe me vëmendje dhe uroj që kësaj historie ti vetë ka pak një herë mirë. Jo vetëm këtë shkollë, por edhe në shkolla të tjera. Ju bëjmë dije që i vetëm më larg se nesër do të transmetoj video që na kanë ardhur në adresën e emisionit ton 067 220 8888. Fëmijë që zihen me grushta në mes oborrit të shkollës, fëmijë që zihen me grushta në përklasa, nuk është faji ndoshta i drejtorit, është faji i mësuesës, është faji të gjithëve ne. Po ndoshta ka momenti që vazhdon me këtë zyshin edukimin në klasë, vazhdon edhe në pushim të madh. Po bukur, në mes grushta në klasë, vazhdon edhe në pushim mash, sherrin me grushta. Bukur. Pra ndoshta ka ardhur momenti që nëpër shkolla duhet të ketë patjetër një security, themi, që patën në obor të shkollës ti ndaj kalamoj kur zihen me grushta më. Është të mëshme në çfarë shkolla do shkojnë fëmijët dhe çfarë shkolla vazhdojnë këta fëmijë që janë. Dije edhe njëra të mësuesën, dijeni. Shpejt, isha për të folë më relaxu të punë. Kanë. Mos flasë për të të burë. Kanë. Mos flasë për të të burë. Kanë. Mos flasë për të të burë. Që nuk kam bëjë qishë. Sa do kje kam e? Një mëjë të thotë të buja, pojë ma shpejt. Para orë me të zirë i fjallë. U lëtë shumë la pasanë, shumë këmi i pa edukatë. Mirë po! Ta shti, do të ndryshoni, do të bëni harroj një mësuesin e parë, më mësoj kung fu, gjihat suqen. Një nga ta fëmijë që do rritë dhe në një lokal që dhe kjo kënga, dhe dhe ditë, gjali, më lepa këtë kënga, po me një këngë tjetë, më të zhbëndë. E, sa të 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 të
Kjo po, rreta e ti për të gjerë për fejnë mëngjesit, a i një vë këngën sarot edhe i bifilxani. Oke, e do theme dhe pas pak, miliruar. Ka blerë dyqanë në tjetri? Po? Po nuk ka blerë këtë i. E, po mirë, ka dyqanin. Theme pas pak. 067-228-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.